një analizë parë e pjesëmarrjes, konstatoj një rënje të partisë në votat të Partisë Socialiste. Çka do të thoja pasqyron atë që është dhe fatkeqësia e shqiptarëve. Nëse ne qëndrojmë në një pjesëmarrje prej 1.2 milion banorësh dhe nëse ne themi që rreth 200.000 është numri i administratës publike, dhe nëse Partia Socialiste, pra 1.2 milion votues, 200.000 administratës, dhe nëse Partia Socialiste ka marrur një rezultat që edhe njëherë nuk i kam parë në detaj ende, po nga një lexim tërthor që po bëja pak më herë, i është diku tek 600-700.000 vota, do thotë që çdo familje e një nënpunësi të administratës ka votuar me buton, dhe duke kujtuar që në këto zgjedhje, përpos një bashkie, të gjitha bashkitë kishin një administrat në shërbim të kandidatëve socialist, çka nënkupton nuk duhet rreshim së rikujtuarin 220 milion euro paga vetëm gjatë vitit 2022. Ai përsëris, bashkitë socialiste, pra 60 partitë socialiste, 60 bashkitë socialiste, gjatë vitit 2022, gjatë vitit kaluar, kanë dhënë 220 milion euro paga për administratën e tyre, e cila, me keqardhje, është tërësisht në shërbim të fushatës tyre. Dhe pavarësisht, pra, konkluzioni, pavarësisht kësaj administrate qendrore dhe vendore në shërbim të kandidatëve socialistë, rezultati është absolutisht dëshmi e një shpopuimi, e një largim qytetarëve nga politika fatkeqësisht me një pjesëmarrje rekord në ulje të ulët. Dhe shkrim tek pikë e dytë, një koment gjithashtu i cili nuk u cek, po themi në aspektin edhe administrativ të saj, është aspekti digital. Ne prej 10 vitesh tani më themi për e-Albanian, themi për Akshin, themi për socializimin e shërbimeve publike dhe votimi i djeshëm me një investim për 25 milion eurosh për digitalizimin, pra të shërbimit të votimit, çka nuk kupton që njerëzit, administrata lokale, komisionerët mund të jenë politizuar, atëherë hajde shkojmë tek robotika, tek ajo që do të ishte një zgjidhje jo personale, pra e ftohtë, pajisjet, na rezulton që aty ka një dështim. Një dështim i cili na çon në rrjedhjen e dhënave, në piratimin e sektorit bankar, në problematikat nga më të shumta që ne kemi hasur gjatë viteve të kaluara, s'ka. Nuk vjen pra me sa quhet luftë vetëm nga Irani, po ka të bëjë dhe me paaftësinë e administratës publike shqiptare për t'i ofruar garanci privacy të dhënave qytetarëve dhe tani më të votës qytetarëve. Çka me pak fjalë nuk kupton, Shqipëria nuk ka sovranitet digital.